Të pysim nga PPNA-ja, në fakt, sepse kanë bërë studime të ndryshme përsa i përket jetës kafshëve të egra në vendin tonë. Si është situata? Unë di që Shqipëria në fakt ka edhe një kafshë në zonën e Pukës dhe Mirditës që nuk është në zonat apo në shtetet e tjera të rajonit, apo jo? Në tregoni pak më shumë. Në fakt, është vërtet, besoj se po flisni për rëqepurin e Ballkanit. Dhe në fakt tani jemi në vazhdim e raporteve, përveç këtij raporti që ju përmendët ose që ne po flasim, gjithashtu ka dalë edhe raporti për shpendët, por që flet për këtë çështje. Cilat janë specjet më endemike në këto momente, Xhemal? Atëherë ne në PPNA monitorojmë disa lloje të rrezikuara në nivel për zhdukje, siç është kali i qyqes, rëqepulli i Ballkanit, por dhe pelikani kaçurrel, foka e MSD-ut e tjerë. Lidhur me rëqepullin, se po përmendja pak më parë, unë dje mund ta bëj një vlerësim bashkë me kolegët për të parë se si ka qenë gjendja më parë dhe sa është përqindja e popullatës së ulur. Dhe duke qenë se jemi në këto përqindje, në fakt është rreth 70 ose diçka më shumë %, popullata e rëqepullit është ulur në 30 vitet e fundit. Në Shqipëri. Duke qenë se më parë ne nuk e kemi në Shqipëri, po. Duke qenë se më parë ne nuk kemi pasur të dhëna. Po ashtu nga dhënat që ne kemi dhe monitorimet që kemi bërë, rezulton që dhe popullata e Ariut mund të jetë ulur në një nivel 50-60%. Njësoj edhe disa kafshë të tjerave që ne i monitorojmë. Çfarë ka ndikuar në rastin e rëqepullit? Në rastin e rëqepullit janë pak a shumë të njëjtë faktorë që edhe në këtë raport janë përmendur, është shkatërimi i habitatit, gjuetia e palishme, mungesa e preut ose e gjahut, por kryesisht është shkatërimi i habitatit. Okay.